Prej një kutie të vjetër këpucësh, nxora krejt fëmininë. Kartolina me pulla ngjit me pështymë. Një ditar me fjongo rozë. Kaleidoskopin që ngjan si sy ciklopi. E disa kukulla pece që tash ua kam harru emnat. N'atë çiltërsi ndjesish, kuptova se mëkatin tem mo të madh e kam ba dimnin e një vjeti të largët, kur e deshta veç për vedi burrin prej bore, që sfidonte ngricën atje n'oborrin pa lulebora. E doja veç për vedi, as vetë s'di pse. Ndoshta pse ishte aq i naltë. Ndoshta pse s'kishte emën, as za, as shpi. Kishte veç sy shakshi qymyr, një shall të kuq rreth qafës, e një saze të thyme nër buzë që s'lëshonte asnjë tingull. Ndoshta e deshta prej se ishte aq i bardhë. Ndoshta pse s'më përgjigjej. Ndoshta pse ngjante me burrat që ma vonë kam dashtë. Fëminia jeme qe me lojna të sajume, princesha pa kalë e balona me pe të shkurt. Tash, që dimnat kanë zbut inatin, më merr malli për burrin prej bore, mikun e heshtun të lojnave të mia.